Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Si më gdhire? Mirë, faleminderit zotëri. Urdhëro. Duke flasim, flasim si këta për këta bandët, për këta bandët hajdutët. E mbledh një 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 kë kë di fëmijë me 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 nder me mut është. O, bo, bo, vetëm të lutem, jo kështu. Aty janë gjithë janë mbledh në të majtë dhe djathtë, janë bandë që vetëm hajdut më ke. Më kupton? Tani, flasim për këtë drejtësinë. Po. Mirë bëri për këtë Belindën e kanë. Kjo do të ishte prej kohë, do të ishte ashtu. Jo, jo të hiqe mandati, po të futesh brenda, më kupton? Po dhe kjo drejtësia do të t'i futet familjes Berishës. Më kupton? Nga gjikat e Xenit, ku i gjetën lekë këta? Ku i gjetën parat? Këto pronat e këto. Spaku duhet të bëj detyrën. Në qoftë se Spaku nuk gjen këto, ka bërë një vrem, një verë në ujë. Duhet sekuestro. T'i lesh shtëpinë me qira këta maskarinjt. Shtëpinë me qira t'i lesh. Se kanë vjedhur popullin. Bashkë nga të surret gjiu. Janë bërë bashkë, më, janë bërë bashkë. Nuk ka besim me popullin te këta dy. Të heqin atë. Nuk e do fare Evropën, për qëse kjo Evropë, që do futemi në Evropë. Jo, jo, në Evropë nuk futemi ne. Evropë mund të futemi nga mbrapa, nga përpara asnjëherë s'e futemi në Evropë. Nga mbrapa po. Si jemi futur gjithmonë. Kupton? Po do Evropë ta. Dhe e ma më më shtrimet e tyre se nuk e duan as Sala, nuk e duan Evropën, as e se duan. Do të vjenë, do të ta sakatojnë të popullin. Si që po sakatojnë atë Velipojën atje. Po po, po marrin ta ta të mëdhenjt, po marrin atë. Që thonë, po marrin pronat e, e atyre fshatarëve të shkretë atje. Jo, more, kjo është ajo drejtësia. Drejtësi. Ja bëri mirë që e vrau atë atë gjyqtarin atje. Ai djali do të dalë nga burgu. Se këta duan ta plumbin, se këta janë bashkë. Jo, gjyqtar, prokuror. Gjithë drejtësia është me qeveritar, nuk është me nuk është me popull. Populli ja kanë futur këta. Këta populli ja fusin. Kupton? Në qoftë se këta ka drejtësi, djalë do dalin. Se fundi fjalë, fundi fjalë ai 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 gjyqtar që e bëri atë punë që ashtu dhe e paska bërë me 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 këta i paska dhënë tokat atyre. Bashkë me Belinda Ballukun, një, një firmë Belinda dhe i mori. Jo more vlla, jo, nuk është kjo, nuk është kjo drejtësia. Për mua drejtësia ka, ka falimentuar, nuk ka drejtësi për mua.